منصور بتروح السويسي. باريس. I like beautiful ladies like her. She looks elegant. I love the suit light, you know, and the white. Yes. I like your smile. Lindy Fawzna Jawle. She is 1 meter and 50, 1.5. Yes, I am 1.7. So we look like a perfect couple if I am next to her. Tap, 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 guys. You shaved your hair? Yes, I shaved it yesterday. Only here. Only here, yes. ما في الله يمكشر هلا على يوتيوب ما بنا هيك كيلا I am 33 years old. جبين من منطمة نعيم الحبيب الله ينعم عليك يا حبيبي هلا فريج زوزو يا عمري شو هذا كله تكبيس اللي عنده هلا هلمتي ماما البينين هيكي مش شعري ما تندرش ما الله ينعم عليك يا عبد الغني يا حبيبي هلا هلا كل شيء هي بتعلمنا اياه اكتبوا لي اياه هيك على مشان ارجع انا اتذكره انا بنسى I forget write them down او نيرز صوت كما بوستو فيديو ما موريتا انت كاف نوي اللي ريون ايش كاني بان ايش كباني تفاولا موريتا سنفاش او نسكم قدوب ميو افرو تفايش بوش بيش اشتنغات E sot e pustoj një ra gjosh videon, kush dhe në me po? U goja, habibi. Walla, I don't know what did you said, ja, S.A. Thank you, Amir! Bye! Have a good day, habibi. Have a good day, baby. Bye. Bye. Habibi, anu, lele, ling, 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 ling. Kur ta pustoj videon, kini me dik të kisha. E kom qitë më kamirë edhe om zotin edhe vichin. Të ka tha baby. Baby shëtërëtërëtërëtë, baby shëtërëtërëtërëtë, baby shëtërëtërëtërëtërëtë, mami shëtërëtërëtërëtërëtë. Ti ku bete i vlavi jamër, që sa u janë shku. Kure gjojnë që shtë kirin me shumë benzin. Aj tulle, he. Që i të bosan të e prit kirin me shku për Prishtinë. O, patriot! Patriot fetohaj është menagjiri jem. Për ndryshe, kushinit e interesun për reklama sene, pun këshirin që ata kushia, ko kanë me traktar. Se une me syza nuk dalun, atë që jam të i këshira, po kuptane, se une kam kryt ka telefoni. Hej, njerës, që thëni me bo unë një vit o një atrakturin që i bëja njëck që kjo patriot fetaj është menagjiri jem tashe mas të interesuarit për reklama për videoklipe për që da mund të interesunit e menagjiri jem VIP Edhe shumë sa në kanë me ordhë, ta dini, se njerës për ju kalëzaj, që ka atë që shtek, po shumë sa në do vinë. A i mirë, mirë si drita,
si lule që lullëzojnë brenë pranë vejër. Që ashtë të... Jem të këshur që ta kalamaq, dëna me kur, dëna me bota në një video. Mashallah që ka ma e mire TikTokit, faleminderit. Oj, ti sa kilogram i ki, 60 i ka, 64 i kom pas. Unë jam ajo lulja që lullëzën vejre dimer, qaja jam. A dina ja pak si o është rajt. A kime him Big Brother, jo zbesaj. Se di. A i beqare, po. Beqare e dashuruar më rezisht. Par jetë e pa drejt. O, Big, faleminderit. Njerë zënë po dalë e një e me. Ma bëni follow kërstu më ka, follow me. Edhe të ne ka ura në gjosht, e postoj vidin që jam kote Morica. Ne që pitha Morica se bolë është. Po me si ju ka me t'juve Morica, Morica, krejt, leve, Morica ka me e pa. Prit dhe t'vjen kiri. Po në dishta me nolë, la i vene me thyrë, me vetë ka është. Aje e Prishtinës, jo, në jam e Komaraunet, Komunës Drenauset. Hello, Lubës! Mos bërtit fëmive. Sa e rëta lypin? Me telefon shpiz të re. S'kena telefon shpiz, nasi në Gjermani, atë telefonin e shpiz. Ja, na, jena, qështë, me epke, me valla, qësi. Unë kam numri në epka. A ban me phone. Fal. A dan me hi Big Brother. Si dihet jetës kor? Si di. Jo me se tani po thujnë ke morë fanë për neve. Shqy pas në syzat me shkryjnë në bë. Kurse pas në ditës. I kun vënu zisa herë. Në në farko me ndi. Në faktë ta morën fanë për teje. Bejta. Je bura po grua. Po shiko. Po të me shikosh nga brenda. Do e shikosh se qëfar janë. Por 1000000% nuk jam grua.
si the kja i djali, si e bëjshin ati djali ta je bësin e. Qashtu edhe kjo mua, a je bura grua. A do të kalzaj, zemrën. E këqyre që shjam. Habibi anune, de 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 de. Kush ma ka i nati, i dolti thati. E kër nati deli thati, zëti are baft. S'ka mujt me nejta sull. A ki nona, baba. E lam dëri lapi për e njës kërrejt i kam. Edhe jina ki gjall. Shnësh, rahat, nuk kanë kuhën për kur gjall. Tanat mirat, i grojnë punës, vlaznia, baba, une. Edhe që shto. Ku i e qenë dejtin së harik. Kisher vlovi jem, ka le një pikap. Oh, sot o sot. Nuk i ki krejt. Po, normal që nuk i kam. Pe i me qode. Ka shej ishi që i knej. Normal që nuk i kam krejt, se mas pori se kam njeri ju në doshur nga të vetit. A i gjindet larg. Shpirti vetër. Se e bëj një zemër. E koj ti e komunës drenosët. A ki frajerë një qënë herë jam të dvejt. Zinë se kam. Haj, qapi jo interesën juve jeta private, veç kur të më shini se u bon anuse. Hajt, unë ma mirë s'po kalë dhe ishë po fulli. Erdhen dit, erdhen. Veç kur të po kalë. Baby, I'm on the list. Hey, po ju përshëndes, kaleni mirë, po që keni një mbrëmje. Qëre, të qëre që sa jam hilaj, që një orë, ju veç 100,000 lojka me keni bo. Hi mbrëmje, që se baj për gjysurë, për një orë, do na me bën 1,000,000 lojka. Që se baj 1,000,000 për një orë, atëra nuk rri life. Do të me nxallë life-in njerës, do të me nxallë, me bo ma happy, ma... Jusë për mjep një asë vëllënet me nejtë në life. Asë vëllënet si jep një me nejtë në life. Tani po ma mshilë zëti gujën krejt, sun po full, as po di që me full, as që me baj gora, as kur gjon. Shtë që, që me bon? I da i ti të dish me bo mjute, ban pin, që ashtë të jërshet gjishti, edhe... Hajtë që bohet mirë. Të gënimi, a i da që i da e se kanë me urdit e zëjza për ti. Të në kalim që mirë, notën e mirë, kështu da, amina, faleminderit. Faleminderit shumë krejtve. Ciao, një më në mbremje, të në.